Kur erdhën e patën të lovi, e me pritet të gjata në kufi po përbalen edhe tashti kur po kthehen, pasi përfunduan pushimet në vendlindje. Këto situata që po përsëriten për shumë vite, janë bërë të padurueshme për kosovarët e diasporës. Plasha është ballë, ama në vend tonin, si kësha me bon, duhet me prit. 200.000 franga këmë vistu në Kosovë, më s'parë më kur. Arsyeja? Arsyeja, që kja pritje po. Të enjtë në prit deri në 5 orë për të hyrë në Serbi, fakt ky që nervozoi shumë kë. Sot do na doktor normal të shpjegoj çfarë maltretimi kjo. Pritja të enjtën për dikë është më e shkurt nga ajo që mund të ndodh në fundjavë kur shumë më tepër njerëz më syejn perëndimin. Po na mërzit vallaj për pes. Çe kom pas pushim ndaj dillën më ne. Vesh kokë që soi sot kam jam nis me shkuzë. Desha si ka pranë jashtë unë me autobusa bëhet halo ma të lovi për çeta. Për ndonjë mërgjimtar të rallë, pritjet e këtilla nuk janë kush e di se çfarë problemi. Kjo është gjë normale, di se është fluksi shumë i madh për atë arsye në kjo është shumë normale. Për situatën në kufi, ministri i brendshëm që vizitoi Merdarën akuzoi Serbinë, shtet ky që sipas Ekrem Mustafës nuk po respekton marrëveshjet e Brukselit, pasi policinë vet ende nuk e ka transferuar në objektin e ri të pikës së përbashkët kufitare. Ai tha se tek pala kosovare, pritja për një veturë zgjat nga 3 deri në 5 minuta.